Porosi tjetër që jepet për ta ruajtur familjen është mos thyrja e derës së shtëpisë. Do thot në njënë qarë thot këtë më vëllam. Mos me thyrë derën e shtëpisë? Jo. Dera e shtëpisë është kurora. Thyrja e derës shtëpisë do thot prishja e kurorës. Dhe prishja e kurorës ndodh me dy gjëra. Një, zinaja. Zinaja shkatron familjen. Edhe nëse nuk ta zbulon tjetri, pra bashkëshorti, nëse nuk e zbulon dot gruas, apo nëse bashkëshorti nuk ta zbulon dot, dije se mallkimi i imoralitetit do të derdhet një ditë në familjen tate. Prandaj kujdes. Ky është kuptimi mos e shkallmo derën. Dhe kuptimi i dytë, mos dil në zgjedhjen e fundit që është divorci. Se po u thyr dera, ajo derë zbëhet më. Po shkoj puna deri në divorc. Edhe nëse shkojnë dhe rregullohen mbrapa e pajtohen etj. Është si puna atij që i tha, tregojnë thot për një fëmijë i cili e mërziste tjatin, dhe i jati sa herë mërziste i biri ngulte një gozh ndru. Derisa mas një kohë shumë gjatë fëmija u pendu, erdhi duke qatë tek i jati, i tha jam pendu për çfarë ka ndodhur. Tha o bir, për çdo të keqe që më ke bërë ose për çdo siklet që më ke dhënë, kam ngul nga i gozhd. Tha o bab, si ti heq? Tha ma zëvënso, tha, çdo të keqe që më ke bërë me i të mirë, e sa herë të ma bësh i të mirë, hiq nga i gozhd. Dhe arriti djali, masha Allah, që shumë shpejt, çdo të keqe, çdo pakënaqësi, çdo mërzitje që kishte shkaktuar tjatit, t'ja kthente me të mirë e të shkulte nga i gozhd. Derisa erdhi një ditë i gëzuar tek i jati dhe i tha, o bab, tha, elhamdulillah, i marova të gjitha dhe i shkula të gjitha gozhdet. I tha, orbir, vetëm shife drasën, vrimat kanë ngel. Që ndonjëherë mund zgjidhen dhe problemet pastaj, por se prap vrimat ngelin, thjesht duhet kohë që të kthehet çdo gjë normalitet. Prandaj mos e shkallmo derën, mos e thyj derën.